Do të vazhdojmë një tjetër bisedë në këto momente, duke u fokusuar te kryengjarja e ditëve të fundit, e cila kulmon nesër, dhe kam fjalën këtu për vizitën e sekretarit amerikan të shtetit Anthony Blinken në vendin tonë. Për disa orë sekretari do të qëndrojë në Shqipëri, do të zhvillojë disa takime, do të përcjellë disa mesazhe, megjithatë mbetet për t'u parë nesër se çfarë do të thotë të tjera Anthony Blinken. Me mua në studio për të zhvilluar një bisedë të zoti Avenir Peka, ish zëvendës ministër i mbrojtjes. Mirë se erdhët, kënaqësi të kemë në studio zoti Peka. Tani një, le të themi një lexim i parë nga ana juaj për këtë vizitë të rëndësishme. Sekretari amerikan i shtetit, i katërti në radhë, le të themi, në këto 34 vite demokraci në vendin tonë. Çfarë personifikon ardhja e Blinken? Është vizitë e rëndësishme për vetë faktin që ai vjen 12 vjet pas vizitës fundit të sekretarit të shtetit. Nëse kujtohet në verë në vitit 2012, Shqipërinë pati vizituar ish sekretare e shtetit Hillary Clinton, që pati një sër takimesh, më të gjëra se sa që duket nga agenda e zotit Blinken, pati edhe një adresim të parlamentit, nga ku u shpres se nëse doni të shikoni i bëjthire botës, nëse doni të shikoni demokracinë në veprim, hajde të shikoni Shqipërinë, dhe pas 9 muajsh për të demokratikë humbi pushtetin, është pa qartë nga deklarata deri tani se kush është arsyeja e vizitës. E thash, është rëndësishme sepse është ministri i jashtëm i Shtetit Bashkuar të Amerikës. Nga një këndvështrim nuk është edhe aq i bushëm, duke u nisur nga fakti që çfarë përfaqëson Shtetet Bashkuara të Amerikës në raport me Shqipërinë, edhe kryesisht fakti që jemi alat në NATO. Duhet që t'jenë vizita standarde, normale, por gjithsesi ka rëndësinë e vetë. Duke parë pronësimit për shtyp të zëdhënësit të Departamentit Shtetit, aty u përmendën tre komponente që mua nuk më ngjajnë asnjëra që t'jenë të lidhura direkt. E para, ai përmendi falënderimin për rolin e Shqipërisë që ka luajtur në Këshillin e Sigurimit. Ju dini, Shqipëria ka qenë 2 vjet antare këshillit, e përkohshme këshillit sigurimit, nga këto 2 vjet, 2 herë ka drejtuar nga një muaj këshillin e sigurimit. Më duket që nuk ka lidhe me këtë, sepse është diçka e shkuar. Pra që kosa Shqipëria ishte antare këshillit sigurimit, ne nuk kemi pasur vizita dy palshe të këti niveli, s'kemi pas as vizita Ramës zyrtare, as në Shtëpinë e Bardhë, as në Departament Shtetit, as në Departament Mbrojtjes, nuk kemi pas vizita as nga zyrtar të lartë të qeverisë amerikane. Kuptohet që bashkëpunimi i Shqipërisë me Shtetet Bashkuara të Amerikës për të marrë ato të tjerë të NATO-s ka qenë i ngushtë në kuadrin e Këshillit të Sigurimit. Gjatë kësaj periudhe kemi pas ngjarje të mëdha globale, kemi pas luftën në Ukrainë, kemi pas situatën në Ballkan, kemi pas situatat të nxehta të tjera në rajone të ndryshme të botës dhe linjën e mesme. Dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk kanë gjetë të arsyeshme në atë kohë për të falendëruar, po themi për të falendëruar Shqipërinë. Kështu që kjo e tanishme duket sikur është një mbulesë, po themi. Domethënë për të qenë më të qartë, pse vjen Anthony Blinken në Tiranë? Po mundohemi të analizojmë në mungesën e transparencës. Arsyeja e dytë që përmendi zëdhënësi i Departamentit Shtetit ishte fragiliteti i situatës në Ballkan dhe roli Shqipërisë, roli paqëruesi, paqëtor i Shqipërisë në rajon. Edhe kjo nuk më duket fort e qartë, sepse nuk ka nevojë të vijë sekretari i Shtetit, aq më tepër kur kemi kriza globale që kemi dy luftra paralele, të vinë në Shqipëri vetëm për të falendëruar Shqipërinë për rolin e saj, duke shtuar faktin që roli Shqipërisë në rajon aktualisht është irrelevant. Është irrelevant sepse e para si antare Këshillit të Sigurimit të OBB-s nuk ka marrë asnjë iniciativë dhe nuk asnjë rezolutë, asnjë lloj iniciative nuk ka ndërmarrë ose ka mbështet në raport midis raporteve të Kosovës dhe Serbisë, pra e ka humbur si mundësi. Edhe tani jemi në një situatë ku kemi një trekëndshëm midis qeverisë Kosovës, qeverisë Beogradit dhe Serbisë, edhe faktorët ndërkombëtar, Bashkimit Evropian dhe dërguar të Shtetit Bashkuar të Amerikës, dhe Edi Rama është tërësisht jashtë kësaj. U mundua të implantoj brenda situatës në rastin verën që shkoi në rastin e ultimatumit të për asociacionin, nuk i zuri vend, kështu që edhe ky argument bie.
Pika 3 që përmendi zëvendësi i Departamentit të Shtetit është roli konstruktiv që ka lozur Shqipëria në raport me luftën në Ukrainë. Është natyrshme, Shqipëria ka lozur rolin si anëtare e NATO-s, si pjesë e bllokut Euroatlantik, si çdo vend tjetër. Nuk është se kemi treguar ndonjë vlerë të shtuar në raport me Ukrainën, sepse ka qenë mundësi tona. Qëndrimet politike në mbështetje të Ukrainës kanë qenë unanime edhe nga qeverisja, edhe nga opozita, po edhe nga faktori i shoqërisë civile, nga popullësia në tërësi. Kështu që edhe në këtë aspekt nuk shoh se çfarë mund të lavdoj Shqipërinë në këtë pjesë. Nuk gjykoj që ka ardhur as për reformën drejtësi, sepse nuk vjen sekretari i shtetit vizitë Kastile për reformën drejtësi dhe as për të takuar Dumanin. Këto mund të jenë aksesor të vizitës së tij. Atëherë, çfarë vjen Anthony Blinken nesër në Tiranë? Spari i takon kryeministit vendit, që të informojë edhe publikun, që të informojë edhe parlamentin e Shqipërisë, sepse ai është personi që ka raportin me opinionin publik, raportin me parlamentin, raportin edhe me elektoratin që ka zgjedhë. Në ditët e fundit ka patur lajme që ka përfunduar rekonstruksioni i aeroportit Xhadrit. Mundet të koincidoj me këtë, por nuk e shoh të shkojë në Xhadër që ta inaugurojë, ose nuk është ai që duhet ta inaugurojë, sepse është në kontekstin e NATO-s. Ka patur aludime të përcipta, më tepër në formën e testimit, se mund të lidhet me vendosjen e avionëve F-16, të cilët do përdoren në Ukrainë, nuk e di. Thashë një, i takon kryeministrit Rama që të bëjë transparencën. Duke përmendur këto, e lidh me, po themi, që t'jemi qartë. Ajo çfarë duhet është transparenca. Dakor. Qeveria shqiptare, gjitha qeveria shqiptare kanë bërë marrëveshje të ndryshme me qeveri të ndryshme, edhe me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ose kështë ardhja e Mujahedinëve në Shqipëri, në përket që në kohën e Zotit Berisha në Moskaboj, që u lidh ka disa marrëveshje, shiko, marrëveshjet e Berishës me marrëveshjet e Ramës ndryshojnë katërcyprisht, sepse... Dakor, tjetër gjë, po dua të them që janë shkruar marrëveshje, sa herë kanë ardhur sekretarët, kanë kërkuar diçka nga Shqipëria. Absolutisht po, prandaj po them që unë përmenda gjitha këto për të arritë, se tush, në pyetje që shtrohen. Sikur ata të ishin transparent, këto pyetje nuk do. Nuk do dilin, dhe këto pyetje unë ja kërkoj kryeministrit, sepse ai është, aty mund t'ja kërkoj. Dhe pyetja që shtrohen është, a është vërtet që Xhadri do ofrohet për objektiva të cilat ne nuk janë publike deri sot, dhe nuk do të më bëj përgjigjet as mua, as ty, po do të bëjmë parlament, sepse aty është vendi ku duhet të përgjigjet, dhe të besoj që grupi opozitar, grupi i deputetëve të opozitës duhet t'ia shtrojë këto pyetje Ramës, sigurisht nëse jemi në këtë linjë. E dyta, çfarë do vinë? E treta, si do vinë, pse do vinë dhe si do përdoren? Pak më të qartë, zoti Peka, aeroporti Xhadrit konkretisht? Në falë, i Kuçovës. I Kuçovës konkretisht, do me thënë? Aeroporti Kuçovës... Gjitha ta të cilët nuk e di dhe nga gjojnë për ertë parë. Aeroporti Kuçovës ka qenë një aeroport i rëndësishëm kone e regjimit e cilë pastaj u la pasdore. Me të drejtë, NATO ja investoi dhe ringriti si aeroport, punimet e cilës kanë konkluduar tani, si pas lajme që e në bërë. Ajo që farë aludohet në për media, është që e lidhi në mënyrë indirekte vizitën e Zotit Blinken me përfundimin e punimeve në aeroport, dhe me një marrëveshje të mundshme për vendosjen e avionëve F-16 të cilët do përdoren në luftën në Ukrainë. Deri këtu jemi okay. Pra do përdoren, themi, do shërbejë si një stacion? Këtë nuk e dim. Dhe pyetjet që Rama do t'i përgjigjë shqiptarëve në parlament është për çfarë do shërbejë, çfarë statusi do vinë, çfarë marrëveshje është bërë apo çfarë marrëveshje do bëhet, si do përdoren ato avion, çfarë tagri kanë. Janë shumë elemente që janë teknike, që janë ushtarake, që nuk du të futëm në detaj. Unë po flasë parimisht mbi marrëveshjen. Dhe që është më rëndësishme asesa,
se sa kjo, çfarë armatimesh do ken? Okay. Do ken avionet apo edhe çfarë armatimesh tjera mund të vendosen aty, mund të ketë armë taktike, po themi. Këto përgjigje do t'i bëj Rama në parlament. Këto përgjigje do t'i japi edhe departamenti i mbrojtjes. Këto përgjigje do t'i japin edhe në Kongresin amerikan. Dhe çfarë do lloj marrëveshje e tillë, them du t'i jepen përgjigje në parlament, sepse du t'jetë parlamenti ai që du t'i miratoj marrëveshjet e tilla. Duke thënë këto, flas nga një pozicion aktualisht neutral. Kuptimin, nuk kem as kundër një marrëveshje e tillë, as nuk po se po e mbështes një marrëveshje e tillë. Po kërkoj që, okej, çfarë po ndodh dhe informacion dhe transparencë ndaj publikut shqiptar dhe ndaj Parlamentit shqiptar. Dhe në qofë se është kjo situatë, nuk du ta mendoj, atëherë të më qonë ke kriza politike në vend. Si lidhet njëra me tjetrën? Si lidhet me njëra tjetrën, çfarë kemi parë në këtë muaj neve veprimet e parlamentit dhe qeverisë të drejtuar nga Edi Rama, për pjekjen madhore për ta shtyrë opozitën jashtë parlamentit. Që do të thotë qeveria kërkon këtë anormalitet në parlament për të mos bëjë transparencë? Që do të thotë që duke u nisur nga këto pikpyetje dhe duke parë se çfarë ka ndodhur në Shqipëri me shkeljen e të drejtave të opozitës, me shkeljen e kushtetutës, me shkeljen rregullore të parlamentit, me shkeljen e normave të demokracisë, me përjashtimin e opozitës nga parlamenti, dhe në këto kushte kur unë gjykoj dhe shumë të tjerë si unë gjykojnë që Shqipëria për sa i përket normave dhe vlerave dhe standardeve të demokracisë është në pikën e vet më të ulët që nga 92-shi, atëherë për çfarë i shërben kjo vizit e sekretarit amerikan të shtetit? E kuptoj. Megjithatë, dhe nëse do të ketë një marrëveshje, sigurt është që nuk do të merret vesh nesër. Nuk do, sepse këto janë, le të themi, marrëveshje shtetërore që do duan kohë të zbulohen. Disa si nesër nuk do të marrin vesh gjë. Nuk e di se çfarë do merret vesh nesër. Unë absolutisht përshëndes vizitën e sekretarit Blinken dhe përshëndes çdo lloj niveli të marrëdhënieve midis Shqipërisë dhe Shteteve Bashkuara të Amerikës, sidomos edhe në fushën e sigurisë. Nuk ka qytetar socialist demokrat që del kundër. Absolutisht jo. Ajo çfarë kërkohet është transparenca mbi ato çfarë do bëhet. Dhe duke parë se çfarë ka ndodhur me marrëveshjet të mëpërparshme midis Edi Ramës specifikisht dhe qeverisë së Shteteve Bashkuara të Amerikës, fatkeqësisht konkludohet që gjitha këto marrëveshje që ka bërë në funksion edhe në ndihmë të Shteteve Bashkuara të Amerikës nuk i kanë shërbyer Shqipërisë, por i kanë shërbyer politikisht Edi Ramës. Dhe ajo çfarë kërkohet edhe nga opinioni publik, por edhe nga politika, është që marrëdhëniet ndërshtetërore janë marrëdhënie ndërshtetërore. Marrëdhënie midis dy popujve janë marrëdhënie midis dy popujve. Qeveritë janë shumë të vogla se sa interesat që kemi si dy kombe dhe si dy shtete. Dhe ajo çfarë kërkohet nga një alat i madh, siç janë Shtetet Bashkuara të Amerikës, është të shkojmë përtej interesave politike të njërës pal apo palës tjetër, dhe shtyllat e bashkëpunimit të jenë shtyllat që bazohet interesat reciproke të dy shteteve edhe të dy popujve tanë miq. Edhe diçka tjetër, zoti Peka, një ditë më parë u aludua se do kishte takim dhe me krye prokurorin Dumani, të paktën sot nuk u bë publike se do të ketë diçka, një takim zyrtar, le të themi, me kryeministrin, me presidentin dhe me disa të rinj të cilët janë pjesë e programeve të ambasadës amerikane. Nëse do ketë takim jashtë syrit të mediave, kjo nuk dihet. Gjithsesi, në këndvështrimin tuaj, një takim i hamendsuar, çfarë mesazhi mund të përcjellë drejtësisë shqiptare? Në aspektin protokollar nuk mundet që një sekretar shteti ose ministri i jashtëm i një vendi tjetër takohet me një prokuror. Është edhe gjë pjesë e ekzekutivit, sepse janë dy pushtete të ndryshme. Ne vlerësojmë jashtëzakonisht mbështetjen që ka dhënë qeveria e Shteteve Bashkuara të Amerikës për reformën drejtësi, por edhe reformat e tjera. Edhe mbështetjen që ka dhënë Bashkimi Evropian dhe vendet e tjera për reformën drejtësi, por edhe reforma të tjera. Shtesim absolutisht dhe është e nevojshme mbështetja e qeverisë Shtetit Bashkuar të Amerikës në funksion të kësaj reforme, kryesisht që qënë në goditën e krimit, korupcionit dhe të panë ndëshkueshmërisë. Por kjo lloj mbështetje bëhet nëpërmjet kanaleve të duhura. Okay. Dhe ajo çfarë shohim ne është që
ndoshta e kam gabim, uroj ta kem gabim, por nuk shof që sekretari i shtetit me prokurorin, me krye prokurorin e një vendi, sepse janë dy pushtete të ndryshme. Oh. Ai përfaqëson qeverinë e Shtetit Bashkuar të Amerikës, Edi Rama përfaqëson dhe qeveria, ministrat tan përfaqësojnë qeverinë tonë. Altin Dumani nuk përfaqëson qeverinë tonë. Tjetër gjë është nëse do vinte prokurori i përgjithshëm i Shtetit Bashkuar. A mund të kishte takim që janë të dyja homolog? Janë homolog, mm-hmm. Por në këtë rast nuk kanë lidhje, sepse nuk... është një ministër jashtë, një prokuror. Mund të bëj deri diku sens faktin që Dumani është kryetar, le të themi, i SPAK, drejtuesi SPAK, një organ me mbështetjen, me bekimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Po sigurisht që kjo është, edhe thash edhe një herë. Mbështetja që qeveria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka dhënë për SPAK-un, pavarësisht se është kanalizuar nëpërmjet ambasadës, sepse është ambasada ashtu, është nëpërmjet Departamentit të Drejtësisë. Nuk e ka bërë Departamenti i Shtetit reformën në drejtësi, as institucionet të tjera. Është bërë nëpërmjet Departamentit të Drejtësisë, është obdati këtu, është strukturë brenda ambasadës nëpërmjet cilës është bërë kjo. Dhe nuk kam asnjë pengesë, bëhet zonë inkurajoja që qeveria e Shtetit Bashkuar të Amerikës nëpër mekanizmave të saj të shtyjë dhe të nxisë. Unë jam nga ata që kanë vërejtë më të mëdha të mundshme për performancën e dopt të SPAK-ut. Dhe unë do lëvdoja jashtëzakonisht shumë çdo lloj presioni pozitiv të qeverisë së Bashkuar të Amerikës, por edhe të Bashkimit Evropian, që SPAK-u të jetë në pritshmëritë e opinionit publik shqiptar, por edhe të atyre që e kanë sponsorizuar dhe që e kanë financuar. Do të kemi parasysh një gjë. Investimi më i madh që kanë bërë ndërkombëtarët në Shqipëri në 30 vitet e fundit, duke përfshirë qeverinë e Shtetit Bashkuar të Amerikës, është reforma në drejtësi në tërësi, dhe SPAK-u dhe gjykata speciale në veçanti. Dhe unë gjykoj që performanca e SPAK-ut është make it or break it, përsa i përket rolit të ndihmës që kanë dhënë partnerët tanë, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Në këtë drejtim, çdo inkurajim nga këta faktor, mbi SPAK-un, është i mirë se pritur dhe i mirë se ardhur. Por ka një problem. Në që ofse ne besojmë, ose ne na thuhet që SPAK-u është histori suksesi, SPAK-u është histori suksesi nëse SPAK-u do qëndronte në këmbë të veta, pa pasur nevoj për shtytje apo për presione sa do pozitive të jenë nga jashtë. Pra, nëse thu që reforma drejtësi ka qenë suksesme, nëse thu që SPAK-u është histori suksesi, nëse thu që gjykata është histori suksesi, atëherë historia e suksesit nuk kupton që këto institucione janë tërësisht të pavarura, as nga influencat negative dhe as nga influencat pozitive, duhet të qëndrojnë në zbatimin e ligjit, nuk duhet të po themi implikohen as në goditjet kundërshtarëve politik, por as në mbrojtje të atyre që janë në pushtet, dhe që është kryesorja, historia e suksesit është atëherë kur SPAK-u qëndron në këmbët e veta. As kur e mbështesin ndërkombëtarët dhe as kur e mbështesin faktorët e tjerë. Megjithatë, duke qenë se janë fillimet e kësaj strukture, çdo mbështetje është e mirë se ardhur, por mbështetja që vjen nga jashtë në mënyrë indirekte tregon që akoma nuk është. Por nuk kemi parë deri tani, të paktën nga amerikanët, edhe nga i dërguari posaçëm amerikan, zoti Wisner, që është këtu, nuk kemi parë deri tani ndonjë deklaratë kundër SPAK. Kemi parë një takim të ish ambasadores me gjyqtarin që do trajtonte çështjen e vulës të Partisë Demokratike. Dhe kur u publikua, tha po, unë tha jam për të inkurajuar gjyqësorin. Gjyqësori inkurajohet en blok, nuk inkurajohet me çështjet e veçanta. Por kjo është një temë tjetër. Për dalë ke vizita e sekretarit Blinken, tash edhe njëherë, çdo inkurajim dhe çdo mbështetje është e mirë së ardhur, pavarësisht vërejtjeve që personalisht edhe në aspektin profesional, por edhe në aspektin politik kam ndaj SPAK-ut, futëm të kategoria atyre që akoma nuk e kanë humbur shpresën e fundit. Akoma nuk e kanë humbur përfundimisht besimin, sepse kanë një numër të madhë dosjesh për para dhe nuk shoh premisa pozitive, por... Po shihni përpjekje? Shoh përpjekje për të mbuluar gjërat, nuk shoh përpjekje për të shkuar gjërave deri në fund. Shikoj, Bruna.
zyrtarët e Partisë Demokratike, të cilët kanë qenë në pushtet, në një këndvështrim janë komod. Pse janë komod? Nuk po futen kanë bërë gjë apo nuk kanë bërë gjë. Me reformën drejtësi, dy veprat penale kryesore, të cilat godasin zyrtarët e lartë, janë korrupsioni dhe shpërdorimi i detyrës. Po. Me ligjet që kanë bërë, me kodin penal kanë bërë parashkrimin e veprave penale që janë 10 vjet. Zyrtarët e Partisë Demokratike i kanë kaluar këto 10 vjet. Ata që nuk e ndjekur penalisht deri tani nuk mund të ndiqen më penalisht, po as me ligjin që ka bërë Edi Rama. Dakor? Kështu që kur flasim për reformën, do të thotë godit për SPAK-un, nuk është ndonjë merak i madh që shikoj se po na godasin ne ose do na godasin ne. Në këtë aspekt opozita ka mbyll punë. Çfarë dosjesh ka përpara SPAK sot? Po e lë, nuk po e politizoj, po e dosjet më të rëndësishme, më të bujshme le të themi. Po çfarë po bën me to? Çfarë po bën me to? Pse? Sepse ne kemi parë, nuk po flas për në përdorimin e standardeve të dy fishta, që kemi parë në rastin e zotit Berisha. E lëmë me një zotin Berisha. Çfarë po shohim? Ne kemi deklaratën e një personi që është kërkim, ish zëvendës kryeministit, ish ministri i financave, ish ministri i ekonomisë Edi Ramës, i cili del me zë dhe me figurë dhe thotë që pronarët e incineratorit Tiranës janë Edi Ramani, Erjon Velia i dy, dhe thotë keni 40%, keni 40% këtu, keni edhe 20% këtu. Zoti Peka, ndoshta do doj një tjetër tavolinë le të themi dhe tjetër hapësirë kohore për të diskutuar, por gjithsesi, meqense tha në fillim që unë nuk e kam humbur shpresën, le të besojmë që hetimet vazhdojnë dhe rrjedha e SPAK për sa i përket çështjes së inceneratorit, po shkon dhe drejt asaj që bëri publike pak ditë më parë zoti Ahmeta në atë intervistë. Nëse për të kthyer vizitës së sekretarit të shtetit, do të rikthehen pak edhe vizitës sepse nesër rikthehet në Shqipëri dhe Yuri Kim. Ajo do të jetë personi i cili do të shoqërojë. Po, vjen ajo sepse është përgjese për Europën Juglindore në Departamentin e Shtetit dhe është në funksion të kësaj. Nuk shof ndonjë gjë. Raport me ardhin. Merë në një kuptim tjetër, rikëthimi saj në aspektin, ledhimi në... Jo, ajo mbulon rajonin. Ajo dhe para pak mujsh ka qenë edhe komanduar si... Jo, e lidh këto me tablon politike, mënyrën se si Yuri Kim ka ndruhyr apo nuk ka ndruhyr në politikën shqiptare. Historia e Yuri Kim është histori që do i përkasi historisë marrëdhënieve diplomatike me 42 vendeve. Unë sot nuk e shoh histori pozitive, por mund të jem edhe subjektiv deri diku. Por është pak e rëndësishme kur vjen sekretari i shtetit, pak rëndësishme ka se kush vjen. Kush vjen me Yuri Kim ka qenë një personazh i lidhur ngushtë me politikën shqiptare, një personazh i atakuar fort nga opozita, nga ish kryeministri Berisha, po ashtu ka bërë dhe deklarata të forta. Yuri Kim, shiko, nuk është nga ato ambasadoret që ka qenë kaq, le të themi që mund të jetë kaq e padukshme, ka qenë e padukshme gjatë mandatit të saj në Shqipëri. Jo, shiko, nëse do flasim për një historik të marrëdhënieve të politikës me Departamentin e Shtetit dhe me ambasadën këtu në këto vite, mund të flasim. Por nuk e mbulojmë dot në këtë temë, sepse personi që do vi është shumë më i rëndësishëm se sa Yuri Kim. Dhe Yuri Kim është askushi në raport me sekretarin e shtetit. Ajo është pjesë e enturazhit të tij dhe as nuk duhet të komentoj. Ka ikë nga Shqipëria dhe e ka mbyllur në raportin me atje, jo, po të paktën në raport të komenteve tona ndaj asaj. Është mbyllur historia. Sa ka qenë këtu, s'kemi qenë dakord me gjërat që ka bërë. E kemi kritikuar, kemi qenë të butë në kritik për shkak se ka përfaqësuar qeverinë e Shtetit të Bashkuarat Amerikës. Por ka ikur që këtu është histori e mbyllur si raport. Po ti kthehemi, vizitës së sekretarit Blinken, pavarësisht asaj që thash unë që i takon apo nuk i takon të takohet me një prokuror specifik, opozita është në pozicionin që inkurajon qeverinë e Shtetit të Bashkuarat Amerikës që të bëjë presion dhe të inkurajojë institucionet e drejtësisë, sidomos SPAK-un, për të bërë drejtësi, dhe është koincidencë, por është një moment i artë që SPAK-u, ose po themi mbështetja e qeverisë së Shtetit të Bashkuarat Amerikës ndaj reformës, ndaj drejtësisë dhe ndaj SPAK-ut, të konkretizohet
me një thirrje ose me një presion pozitiv real të sekretarit të shtetit, zotit Blinken, në emër të qeverisë shtetit bashkuar të Amerikës, në raport me SPAK-un, e para herë të përmbat misionit që ka, e dyta të krye detyrën që ka, dhe e treta të qoj qeshtet në fund, kudo që jenë, pa dallim, janë nga opozita, janë nga pozita, dhe që shkryesoria, pavarësia ndaj pushteteve tjera. Zoti Peka, unë falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit juve. Në studio.